Të nderuar kolegë deputet, sot në parlament po diskutoj një projekt rezolut të rëndësishme për nga përmbajtja, por edhe të veçantë si akti këtij parlamenti. Kur them projekt rezolut të rëndësishme, kam parasysh përmbajtjen e saj për thellimin e reformave, për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit, antikorrupsionin për Shqipërinë e 2030-s, bashkimin evropian. Kur thash që kjo projekt rezolut është një akti veçantë, madje edhe i rrallë, kam parasysh se ky parlament pak ose as pak kam bajtur qëndrime me rezoluta për çështje të tilla marrëdhënore si mirëqenia, korrupsioni, antikorrupsioni, ekonomia, pensionet, investimet publike, duke na dhënë pak shpjegime, jo se çfarë kanë bërë me paratë e buxhetit, por si e kanë bërë kostot, eficiencat e tyre, pse ky investim dhe jo një tjetër, cilësia reforme apo efektet e tyre. Rrallë ose as pak ky parlament është përfshirë në debate dhe diskutime për çështje të tilla. Do të quaj një rast e fillim të mirë që ky parlament po përfshihet në debate të tilla me interes publik dhe të mbajë qëndrime të tilla me rezoluta. Jam i bindur që kolegët do të përfshihen seriozisht në këto diskutime për të arritur që vërtet Shqipëria të jetë gati për në Bashkimin Evropian në vitin 2030. Por duhet të tërheq vëmendjen tuaj të nderuar koleg, se që të jemi gati për në vitin 2030, përveç standardeve të demokracisë, shtetit ligjor, ekonomisë konkurruese, korrupsionet e tjerë, ne do na duhet kalojmë edhe pengesat tjera, të një natyre krejt tjetër, që s'kan të bëjnë as me standardet dhe as me reformat. Dëgjova për shembull dhe duhet të theksoj edhe për ju, atë që para disa ditësh kryeministri i Greqisë Mitsotakis tha, se rruga e integrimit të Shqipërisë kalon nga Athina, dhe se Greqia i ka të qarta edhe të mirë përcaktuara edhe kush janë vijat e kuqe. Nuk e di nëse ky është një kërcënim apo arrogancë për të na treguar edhe një tjetër suplomacinë helene që vazhdon të sillet si shefe e Ballkanit e të bëhet pengesë për çdo vend sovran që progreson në rajon. Në fakt, marrëdhëniet midis shteteve bazohen mbi reciprocitetin, respektin e dinjitetin e ndërsjellë. Ne e kemi provuar mbi kurriz në këto 33 vjet se çdo thotë që rruga e Shqipërisë për Bashkimin Evropian të kalojë nga Athina, të kalojë nga Mitsotakisi i parë, Mitsotakisi i dytë, të kalojë nga Venizelosi i parë, i dytë edhe i tretë. Ne e dim që ata na ftojnë, madje shumë herë ne vetë ofrohemi, siç kemi bërë në gjithë këto vite, që të harrojmë historinë, të harrojmë çamërinë, të harrojmë ekzistencën e ligjit luftës që qeveria e popullit mik grek e gjiton ban me Shqipërinë. Të harrojmë ksenofobinë, racizmin, ndërrimin e emrave, që të kemi marrëdhënie të mira me Greqinë. Në fakt, shtetarët tanë e kanë bërë këtë për 33 vjet, por marrëdhënie të mira ne s'kemi pasur, sepse sa herë është dashur Greqia na ka futur në kriza ciklike. Por kaq e vërtet është se shteti grek në këto 33 vite dhe sidomos segmentet e saj nuk i kanë harruar kurrë historitë me varreza, detë tokë, vori e pirë, homogjen, racizëm, histori me imponime dhe arrogancë, e histori me duart forta, paternalizëm e veto. E fundit për njeriu me tre emra dhe me tre dënime për burg e ka fjalën për Belerin që një ndër dënimet e ka për poshtorinë të Republikës së Shqipërisë. E pashë në fakt para disa ditësh së bashku me kryeministrin Mitsotakis në Art edhe në Preves. Edhe ky djali i këtij Belerit fliste për Vorio e Pirin, e në fakt më kujtua që Abedin Pashdino, i cili ka pronë tre çarekun e Prevezës dhe gjysmën e Artës, do të lëviste në varr kur shifte djalin e Belerit që fliste për Vorio e Pirin. Ne kemi provuar çdo thotë kjo që tha Mitsotakis i dytë, se rruga jon për bëje kalon nga Athina. Në çdo hap drejt integrimit, ne na ishim punuar të lëshojmë nga një copë nga interesi im kombëtar, dhe ne kemi paguar haraqin e radhës, dhe prap Greqia ka qenë në fundit që ka dhënë miratimin. Ju kujtoj të nderuar koleg, se për marrëveshjen e stabilizim asociimit, qeverisë së kohës ju imponua ndërtimi pa leje dhe pa projekt i varrezave të Kosinës, që u kthye në një skenar të denjë për një film horror me varrime e zhvarrime e që sipas prokurisë ishin përdorur dhe eshtat e pleqjve të fëmijëve shqiptar. Hapjet e shkollave greke dhe aty ku nuk përcaktoheshin si zona minoritare, që Shqipëria kishte një orë tilla që në vitin 1920 kur u bë pjesë e lidhjes kombëve.
për të hyrë dhe për të bërë antarë i NATO-s dhe për liberalizimin e vizave. Na u imponua zgjerimi këtyre varrezave me 3-4 të tjera dhe na duhet bëni madje edhe legalizimin në parlament të varrezave të ushtarëve grek që erdhën si pushtues e rrinë me të njëjtën simbolik të ngulin në këtë tokë. E këto varreza u lejuan dhe u legalizuan edhe në kundërshtim me konventën e Vienës të vitit 1956, e cila ndryshe nga ajo luftës parë botërore, parashikon që pas procesit të dekompozimit, trupat të kthehen në vendin dhe pranë familjeve tyre. Sigurisht që do kujtoj që dhe deviza ku kemi tronët kemi nga dheut është pikërisht devizë e grekëve. Por nga pala greke dhe shqiptare u harrua dhe dekortësia e vitit 1994, që për reciprocitet të ngrishën në çamria po e pirë po doni varrezat e partizanëve çam. E sa për kujtes, shoqata çamria dhe deputetët e PDU-s. Me që ky vit është viti i 80 vjetorit mbi masakrën mbi shqiptarët të çamrisë, i kanë bërë kërkesë ministrisë për katse që t'i jap varrezave monumentale të Kllogjërit, ku prehen 2900 persona, statusin e varrezave historike që ne ja kemi dhënë varrezave të ushtarëve grek. Dhe sigurisht që duhet i drejtohen ministrit që këto nuk janë varreza që janë bërë paleje, madje një pjesë parave kanë dhënë të dy qeverit. Do të thotë që për qeverinë shqiptare, për ministrin e radhës, ky nuk është një opsion, por kjo është një e drejtë. Edhe për hyrjen në NATO, na u imponua marrëveshja e ashtuquetur e detit që hodh poshtë nga gjykata kushtetuese, nga cila Shqipëria humbiste 350 kilometra det. Kablogramet e Wikileaksit të ambasadorit Withers tregonin se pala greke madje i kërkoi palës shqiptare që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe fuqitë e tjera të mëdha të mos njoftoheshin dhe të mos liheshin jashtë tyre negociatave. Për statusin e vendit kandidat dhe hapjen e negociatave, na u imponua ligji për minoritetet, ku Shqipëria politike me gjithse gjysmën e saj e ka jashtë Shqipërisë politike, dolëm me 9 minoritete, ja ka lumë edhe Kosovës që nga e detyruar nga paku aktisari një vetëm 5 minoritete. Apo zgjerimi ujërave territoriale nga 6 në 12 milje. Ligji për censusin, ku censu jo vetëm që s'ka lidhje me daljen e minoritete dhe sa po thash i kemi njofë madje 9, por jemi të vetëm të botë që kemi vënd dhe kriterë sasiore që në qëse janë 20% në një zonë, ata kanë drejtë që të ngurin flamurit kudo. Ju kujtoj që vetëm ne mund të arrinim këtë pikë, sepse prej shumë vitesh, as OKB-ja, as OSB-ja, as BE-ja, as Këshilli i Europës, nuk arrit që t'japi një definicion se kush quhen minoritete, po flitet vetëm për drejtat individuale. E ku përmenda censusin, më kujtohet që vetëm ne mund të arrinim që vetëm këtë pyetjen me imponim për fen edhe për etnin, ndryshe nga ato për legenat edhe vëtësët e tjerat, ti kishim jo detyruese. Ma dje, kishe i pyetje të çuditshme në atë pyetësor, sepse pyetje ishin shqiptarët, kujt etnie i përkisni, shqiptare, greke, bulgare, greke, me radhë, duke ngatëruar dhe i herë tjetër që shqiptarët nuk janë etni, po janë kom. E ky është një koncept që u devijua qëllimshëm. Hoqën konceptin e zonave minoritare që kishte përcaktuar Fanoli, Zogu, Madja dhe Hoxha, edhe gjatë këtyre 30 vjetëve pluralizëm. E së fundi, veto për Shqipërinë për të drejtat e njeriut, me njeriun me 3 emra dhe 3 dënime për burg, nga vendi që nuk njeh asnjë minoritet, nuk njeh të drejtat e njeriut, të drejtën e jetës, pronës, lëvizjes për shqiptarët e çamrisë. Pra, për Belerin ekzistojnë të drejtat e njeriut, kurse për shqiptarët e çamrisë nuk ekziston as e dita jetës, as e lëvizjes e as e pronës. Më duhet ju kujtoj të nderuar zotëri, jo juve, po të gjithë ata që na dëgjojnë. Shqiptarët në gjenezën e tyre janë europianë, por që kanë 2000 vjet që për shkak pozicionit gjeografik në vijën darsa midis lindjes e perëndimit na kanë imponuar që ne të ishim në perandoritë e lindjes. Via e Teodosit, Roma e lindjes, Bizanti, Osmanët, e së fundi konferenca e Jaltës na la në perandorinë së keqes së kuqe të komunizmit bolshevik. Por drejtimin e rrugës sonë kanë përcaktuar lindësit tanë, kur deklaronin që për ne shqiptarët dielli lind ande nga Perëndon. E Perëndimi, Europa, vlerat e saj, demokracia, humanizmi, vlerat njerëzore të mishëruara nga konventat europiane kalojnë nga Roma, Berlini, Washingtoni, Parisi e Londra. Të nderuar koleg, në fundja,
Ne duhet t'i bëjmë qartë Greqisë se shqiptarët kanë historinë e tyre, fuqinë e tyre njerëzore dhe ekonomike, e ne dëshirojmë marrëdhënie miqësore, partneriteti e jo vasaliteti me fqinjet tanë. Një faqe e re e historie duhet hapet midis dy vendeve tona. E kjo sigurisht është domosdoshmëri në vitin 2024 dhe duhet jetë ajo e trajtimit me dinjitet, reciprocitet, zgjidhje e kompromis në radhë parë për heqjen e ligjit absurd luftës, që është një turp i madh midis dy gjitonëve, e popujve miq. Një skizofreni ballkanike e ka quajtur ish-ministri grek Kocias dhe absurd Dendiasi. Trajtimi me seriozitet e me dialog të hapur për çështjet që Shqipëria, për çështjen e shqiptarëve të Çamrisë, boll më duke na thonë që nuk ekzistoni e duke na mohuar madje edhe ekzistencën. Ne na kanë mohuar antifashizmin e shqiptarëve të Çamrisë me dy batalione në dy anët e kufirit, me 650 partizan me emër e mbi emër, por ne nuk ishim as të humburit e as agresorët. Ne ishim njerëz krenar në punët e në shtëpitë tona. E bëm luftën me nazifashishtën më shumë se sa grekët. E në fund u vram, u masakruam nga bandat e Napoleon Zervës, që sot ata e kanë shpallur hero madje në grende buste. Për ta përfunduar, rezolutja e sotme është një instrument i mirë që shpreh qëndrime dhe këtij parlamenti. E ne duhet ta përdorim atë shumë më shpejt. Ne duhet përfshihemi edhe si parlament që të kemi marrëdhënie të mira me Greqinë, me gjitonin tonë e me popullin mi grek. Ne shqiptarët e Çamrisë apo të Pirit, si doni, jemi badje më të interesuarit. Unë mendoj të nderuar koleg, se ka ardhur koha që të kontribuojmë edhe ne si parlamentarë në përmirësimin e raporteve me Greqinë, nëpërmjet asaj që quhet diplomacia parlamentare. Dhe besoj që ka ardhur koha dhe ne do të propozojmë që ky parlament duhet i adresohet kolegëve vet, duhet i adresohet parlamentit të Greqisë dhe që të kërkojmë edhe investimin e kolegëve tan për heqjen e ligjit luftës, gjendjes së luftës dhe pasojave juridike pronësore dhe njerëzore që burojnë nga ky ligj absurd. E famkeq që rrim midis dy vendeve tona prej 84 vjetësh, sepse ne jemi vende armike, po nga krahu tjetër juridikisht vazhdojmë që të jemi një vend armik. Dhe ky parlament nuk mund të rrimë më pasiv dhe pa investuar edhe për këtë gjë. Ju faleminderit të nderuar kolegë deputet, ndër njëri nga ju mund të kishte problem që pse unë nga kjo rezolut kalova në këtë problemin tjetër. Sepse, siç mundova t'ja shpjegoj, ne mund të arrijmë që të kemi standarde, të arrijmë standardet, atë që kërkon Bashkimi Evropian në 2030. Por, ne s'mund t'a pranojmë që ta realizojmë dhe ta rrim gjithë të standardet, bëjmë pjesë e BE-s dhe në kohët në thotë që kemi edhe një gardë dhe një port për të kaluar nga Athina. Ju faleminderit. Fjala për zonjën Majlinda Dhuka, përgatitet zonja Ermonela Fela dhe Elda Hoti. Zonja Dhuka, 6 minuta në dispozit.